sërish, rikthyer në tëndin gji. Ti nuk më pranove, e përse kundra meje mëkatove? E dije që tjetër unë s'mund të gjeja, sepse prapë tek ti do të kthehesha. Kaq egër e kaq vulgar, ti s'e di sa shumë më ke vrarë. Ato trëndafilat e kuq që sheh. Flas për ato që vetëm ti i shpërthen. Rishtazi majën e tyre m'i ngule, verbërisht zemra ime vodhi të tjera lule. Por shiko i dashur, Lulet më kanë ndryshuar. Në vorbullën e tyre petaleve, tjetër unë jam shndërruar. Është krijuar një kopsht i fshehtë, muz i vjetër në pyje. Afshet e shtojzovalleve të paprekshme, tashmë janë pjesë e këtij rituali, plotësisht e pavdekshme.